A, ba blek, bre. Po jem rrit nëpër uda, me fjalë pleqve dhe kallëzojshin për një farë poshe një shkonë. Në atë kohë. Edhe tha, hini atë dikun në Kosovë atje dhe i lypke ka shtatë qika të mira me ja çue me flejt posha. Plus darkën ato senet aty me ja bo, si në shtatë atë mejtit. Hajt, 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 hajt. E çohet e vjen për taksirat zaglavitet në Drenicë të Kuqe. Kur vjen aty e ti qin nonën, ta bojnë tokë zezë, poshen. Edhe e çka lafenën. Po ma ço mollin që thash, ky Kurtoviqi qatë rol p'i lun. Hyve dhe pak qysh po i thoni bobe qysh ja keni lëshu ashtu krejt me gra me qike ja keni besu me thmije me krejt, ky ka me qitë qasi kushte. Si pasha, ka shtatë qika të mira gra aty, Hyzmete me i bo, edhe kujna marë një vakumpiri, ti shko me pos duk, a din? Po vallahi, qyre, 65 vjet i bëj edhe pak. Edhe maj, maj bukur jam, edhe maj, që pse maj veten e sene, Pasha Zot flokë shllung leshi, po ku po ja sheni ata të mirë, bre, ata të mençëm, ma, po çfarë më të mençmi? E vallahi, bacilor, po i thot, kom një qitë që të kushte juve, e për Drenicë mos t'ja mësyn se, pasha Zotin, jo që e përzome, anë e kneje që, që e bojmë tokë zezë, po dhe ja presëm krejt. Po që,